zoti, ti e ke për të kyr, edhe këtë dori për të ky, të dori për të parti ok. Ton tërpojoni këtë aty, nuk po ke këtë tash program këtë aty. Ton tërpojoni këtë aty. Ton për zotin vetëm prej tivin, e prej prej si e din ti se kush i bën ata aty. Pastaj më. E ke garantuar këtë çu. Ma mirë, mirë, jam me licencë me këtë. Atë se si kanë lidhje këta me ta. Si kanë lidhje ti ju me ata? Si ja u kanë lënë në shkollë se ti nikë ti më. Çfarë ti më bën? Apo ke pas punu në bashkinë ti ashtë në komor bonke në ajatë nuk den marko, si? Unë rëjë e ti këtë fishtë, se të vjen me mor mosa, ti pëse rëjë këtë fishtën. Qa këmë opet, mos zëti? Se nuk vjen me këpore ti se shapën e jone. Sa u shkonim që në policinë bashkinë agenë rësë atje, në tuk shqy shpesë o më dratë në tokë aty. E kur se nuk bani, kur një për ju? Pse nuk e marrë policinë për pjohë këti? Morë të pesë rëjtë, me rëshu, me rëshu po të gjithë e pesë mirë, që bani ju këtu? Thuj më shtetë nuk e bani, qine sa vjetë qëtetë këtu, arreni ju me thonë s'ka shtetë tu. Qa këtu? Qa më në sena gjenë e luftë si s'ka shtetë tu? Ju më shtetë, aja, tonë, thoni nuk ka shtetë, nuk ka shtetë, si s'ka shtetë? A do të më vraun me të mjë, me të zëtnin atje. Me si pra mja bon, hajde në shumë zëtë një ake, a një pëtë të dërë një shumë, hajde me mojnë në të këtë në kemë, a të përbola të në. Jo, jo më nëjë. Ne e të në gjonë këna. A i mërë porë ti, lëmë zëtë një, a fa mundë si, a mërë rogën ti. A mërë rogën ti, a fa zëtë një. Po, a të në gjonë se ti mërë rogën, a mundë të rogën. A hinë gjyve, a hinë gjyve, a hinë Bërti sot mund mos pat nalkur. Po kena dalë edhe për ditën e mund. Edhe një herë pani vitit e ke bën këtë gjokën, apo mbjellën me tyllën me atë shefin e qarkullimit, e morën në intervistën që kanë bën aty. As ti gjosa bën. Hajde, një minutë. Për çdo ditë që ti pas policisë. Një minutë shoku te. Një minutë. Për ditë pagun taksa. Një minutë më burr. Një minutë. Ai është drejtori i policisë bashkiake. Kthe makinën hajde me mund, që jun takim me drejtorin e policisë. I tash fill. Që jun takim drejtorin e policisë atje. As ka procesistën me bën detyrën. Zënë mje bëtë e tyre. Zënë mje bëtë e tyre në ti lumë zëtë një. Ate më mje me këfu dërheshje, fin tjetëri, bojnë dhe tyre në sigurasht mje bëtë. Qësë jenë gjenje me bëtë e tyre në politisë bashkëmjohke? Nuk jenë gjenje mje bëtë. Ate pa jam unë gabim si pagu i shtetin. Ja mund të gabim si ka pagu i shtetin. Ashtu ja pse nuk jenë ti me morë kontakt me ni. Aty më kalon me duen shqie pas më në në jetë nëjna. Se zinë, ha? Ti këtër më gjënë morë me të gumë. Si pasë? Ku ke orë kontakt me ni e morë? Ti kalon atje fletër në të zezë, ka kalon atje me polisu tonë, më djollë kalon atje në të zezë e mu se fletë i herë me gujë. Lëmë zëtë një paguj pojët edhe me këku folje shumë, arsyja se jena diskriminu për i teje, edhe për i bashkijës të, ju ma mërmenja si nuk e dimë, nuk dhe tjetë bashkijë ma të keshin botë se ju. Absolutisht i e gabu. O kushan lejëa, më djollë, i loqë i shkuat dhe sa lejëa, edhe në lejëa nuk funksionen një makinë e zezë. Si më bën kjo punë këtu me ti shkodër? Për ditë kanë ndanë aty me dorë gjeva. Si më bën kjo punë me ti shkodër? Si bën kjo punë me ti shkodër? Aty thotë an rrezik ty më me të fut për xhakin me fut me zot makinën. Si më bën ka kjo punë këtu? Këtu ke grumë dhe burr salane për orën në për në. Na jena dakord me diskutim për me zgjidhur problem. Ku më kanë bëti diskutim? Me fol emocional. Atë hip makinën ti, hip makinën ti. Hipin shefi transportet makinën, edhe shkojmë te vendi ngjarjes me diskutim. Ishtu si jena. Shkojmë aty. Me gjithë këta zëtni të, me gjithë ju, të drejtori policisë sa shumë i me pritën me nga pritë, me shku i shumë. Absolutisht, jem këtë dakord me ju. Me shku pa bosh, me ty, me ty bosh, me ty bosh, me ty bosh. Absolutisht. Po, të drejtori policisë të, se nuk të preso, se nuk ka mundësi me të kërbëshit, atë e në ati sëtë e mi vjetë njesë nga shëftë tu. Zëtë një, e të jeton të policisë bashkëja që i morë në rogën për një të punë. A lutëm shuku, ti mërë, njesë në kemë shetë, asë në kemë një muhish. Asë në mërë, asë policia e ju të ashtë policia ma kese që ka shjeti shqiptarën ta. Dakor. Atë në qovë se problemi është unë që ku ja fjallin para medjeve, kena medjeve në këtu. I qovë, para qëtë policia ma kese ma. Qëtëm, mu është, ne këtë dora me diskutu, kena dhe medjeve për bëllë dhe për diskutu. Qovë se problemi është unë, unë jam i pare që jam të reqin që ju të zinë problemet uja. Por nuk është kjo rrugë, po ja fjallin para medjeve. Unë, personalisht, në qovë se ju mendoni që vërtet problemin e zinë të iku... Që në qovë se problemi është tek policia bashkëjake, të mënyra drejtimi policisë bashkëjake, të disponimi policisë bashkëjake për me të zhjithë problemi. Ato makina që mushën në Shkodër, shkojnë në Tiranë. Ato që vinë mushën apre Tiranë, vinë në Shkodër dhe bojnë 100 km rrugë. Në qovë se problemi ka me të policia bashkëjake, të flasim emocionalisht, është shumë e litë. Të gjemë fajtort, është shumë e litë. Të zhjithë problemi është puna më e vështirë.
dhe në qofë se tu... Atër, klubem, të kam në një me shumë... Të kam në një me shumë me me me. Atër, dhe unë, ju... Civilishtu si jam, në qofë se ty nuk arlis me t'i hek për të i ditë makinat aty në jetin. Atër, ju banë keni bashkëpunim me ata, s'ke bashkëpunim me një shumë. Dekor, dekor. Se ti nuk arlis. Dhejtori policisë i kesh, dhejtori kemi ekonomik i kesh, vesh ju keni me të mirë i tu. Ju se kënë jasë i lojt e tyrë në shumë. Kam thonë, ashtë kuj i kesh, ashtë kuj i mirë. Ne të gjithë bashkë, në disa herë, jo. Jëmë të umarë, jëmë të umarë një inisiativë për bave. Në qofë se vërtet problemi ka metë, sepse drejtori i policisë bashkëjake nuk e ka kry punën, ja jo fjarën para medjeve që më jam në reqë. Qashë në ke thonë i të herë? Unë... Se të herë në ke thonë qashë, dhe në zyre për e qashë mujve. Fala, bërë një pytje, a keni ju mundësi me bërë bashkëpunim me policinë atë krimit ekonomike dhe policinë e shtetit? E kemi bërë dhe e kemi bërë. Atëherë, që ose ju keni bërë, o qëllën policia kriminale, krimit ekonomik, o qëllën policia ju, o qëllën policia shtetit. Pra ju nuk keni bërë si lëjë bashkëpunimi lidhe me këtë punë. Që tjena kjo, lutëm. Në, absolutisht. Pra ajo bashkëpunimi ju, pra nuk ka bërë frut. Nuk ka bërë frëtë këtë pjesë. Për të disa dhe herë, po absolutisht nuk ka dërike. Ky problem nuk është... Që të flasim, se nuk ka se je vështi në Shkodër, ashtë policia e qakullimit, ashtë policia krimit ekonomik, në bashkëpunim me ju, në që ose këta tri policina nuk funksionojnë njëna me tjetën që lidhen halkat e kësaj punë, atjerë, ju s'keni pikë fojë, edhe rrini dzetë që jeni në regullë. Ne e nga gabim, ata janë gabim, atë janë gabim.